I ekstraduar në Shqipëri nga Maroku prej fundit të vitit 2023 portugezi Ruben Saraiva, I vënë në akuzë për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj në Shëngjin, ka refuzuar të bëhet bashkëpunëtor I drejtësisë. Para ditën e 17 janarit 28 vjeçari u mor në pyetje për rreth 2 orë në drejtorinë vendore të policisë Lezhë, në praninë edhe të dy prokurorëve të çështjes Erion Shehaj dhe Frances Ganaj. Gjatë bisedës me portugezin përfaqësuesit të organit të akuzës, mësohet I kanë ofruar edhe bashkëpunimin në këmbim të lehtësimit të pozitave penale. Por Ruben Saraiva ka muhuar përfshirjen e tij në ngjarjen e rënë të Shëngjinit. Sipas burimeve hetuesit I kanë drejtuar një sër pyetjesh portugezit Ruben Saraiva që kanë të bëjnë me hetimin e kësaj çështje. Ndër të tjera I ka pranuar njohjen me Edmund Haxhin ku krahas pranisë së tij me pushime në Shqipëri, ka pohuar se kishin bërë plan të mbjellnin lëndë narkotike. Ndërkohë me kërkesë të avokatit të mbrojtës të caktuar nga gjykata për të ruajtur sigurinë e shtetasit portugez Ruben Saraiva, është dërguar në burgun 313 në Tiranë, ku po qëndron në pritje për t'u përballur me drejtësin. Hetimet në lidhje me vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj vijojnë nga prokuroria e Lezhës, e cila është në pritje të vendimit për ekstradimin e tre shtetasve britanik dhe porositësit të dyshuar të kësaj vepre shtetasit Edmund Haxhia. Seanca gjyqësore në Britani për personat e vënë nën akuzë nga drejtësia shqiptare pritet të mbahet në muajin e mars. Vrasja e biznesmenit Ardian Nikulaj ishte në vazhdim e zinxhirit të hakmarrjes që familja e viktimës kanë me një fis tjetër, konflikt ky që ndër vite ka prolluar shumë viktima.